Elementi i inteligjencës Kosovë është kontrolu prej mas luftës nga këfori Amerikan, ku realisht situacionin e sigurisë kanë gjithë një pikën zero. Andaj, i tërfyti që Kosova është... Gjithë shka ka qenë pikën zero? Shiko, i tërfyti, se po du marrë të pika, zotet Agimi, i tërfyti që është infiltru në Kosovë ka qenë shërbimi ushtarak i kyqë mënyrë operative nga Novi Pazari në zonën veriore të Kosovës, dhe më thonë e ka përfshi komplet teritorin e Kosovës, duke fut hoxhallarët, vajzat mbuluar, paguar me pare, ka kriju midis Prishtinë këtë xhamia që janë financu nga strukturat e dyshimta, hyrit e veternikut, të rruga Matiçanit, atje e pjesa tjetër, realisht, këtu janë tema që ne duhet me shtjellu dhe duhet me bë goditje tamam shteti që është duhet. Realisht kanë qenë financa të dyshimta, mundit me ndodhë prind dhja me shku mu lutë aty realisht, po elementin që Serbia ka insistu ka qenë reparti ushtarak, i shërbimit ushtarak, ne njëjmë këta përshkak që ne në kara me këforin, ta bëjmë shumë vizita në kohë dërta tje, po një kosisht edhe vizita vëqishit që ka ndodhë në Gracianic, ne si shtet kemi pasiru me organet sigurisë dhe bëjan dimish paket përson këtu, kanë qenë vizita dhe në Gracianic dhe realisht bëjan dimish ka udhëheqë sektorin civil të bijas në Kosovë dhe tani marrin pozitën shefit antiterrorit në bija të Serbisë. A e ke njoftë Aleksandr Vllaiçin? Jo. A ke dëgju ndo herë për to? Jo, asjerë, për shkak se është një personaj shumë i vogël, realisht. Shumë i vogël? Shumë, për mu. Shumë dome. Po vëqë dome ti pas ka post, që jam zekonshme. Për mu, shumë i vogël, për shkak se me qëfar nivelli ne e mi morë, për mu, shumë i vogël, me morë debat për to, realisht. A ne, a të ka thimë ndo herë prokuria për mi qështë të emra që i din ti që në të mlaj, mi arrestu edhe ata, vlo? Shikoj, prokuria Kosovës, realisht i ka gjitha emrat, jo tani, po i ka pikrishë një 15 vite. Mesajë dhe ndërhyrja e jonë, si shtetë, a ke jo është formu vonë dhe i duhet shumë ko për më futë neutralizim në aspekt me shërbimin ushtarak serbë. Ne dim shumë mirë që farë qasje operative kanë ata në edhe një Jugoslavi, realisht. Ne na duhet shumë ko me aleat për me triumfu në pikat saktume. Andaj, si tem, unë mendoj se ne kemi agent të bijas në ashta me qindra në Kosovë. Ka e mërë të caktuar, po. Dardan Gashi, analist i përhershëm i emisioni Deva Plus, ka thënë një deputet i kuvendit Kosovës është agent i bijas. Jo, mërë, ne kemi edhe komandant të UÇK-së. Shpër njëpa, atë listë sërbe janë krejtë, po shqiptarë ka me. Edhe komandant të UÇK-së. A ka me shqiptarë, deputet? Shikohë, ka thënë nga pjesa e deputetve të shumicës. O, Ermail, ne kemi edhe komandant të UÇK-së i kënëjmë kongë që në konë antarë bijas. Komandant të UÇK-s, në qeteli i kënoj sot, edhe majnë realisht të bimë për ta, ne i di me emra ta. Kush janë? Ska rëndësi këtu mi përna. Po, i di me emra, ska rëndësi. Mas më thuj që i di me emra dhe ska rëndësi. A ve në qërë, vishme mas ma kordis punën, me dvetu në kush edhe me në thonë ska rëndësi. I di me emra. Në rrasë më përmend diçka, ose nëse zdonë me thonë, të lutëm ma lira studion. Jo, jo. Sëpse këtu i e për me më thonë diçka. Jo, përshka na unë e foli i konceptin tim, plesë. Jo, miro, po veç që po më thuë, ka, dëgjo, ka luftar të UÇK-s, komandant të UÇK-s, që i kotë në Kongë me qiftelia, dhe na i di me emna, unë e normalisht, jem gazetarë. Mbra pa studius të e për emni, pa problem. Ju mërë pëse je mbra pa studius? Jo, jo. Jo, ka unë më të ngyllë. Mbra pa studius. A, diso senin e di mbra pa studius. Sens më duhet. Tjes, qasi ka të zoj publikut, sens më duhet. Shiko, unë e kom qenë vetë pjestari UÇK-s për me rritë potencën e fuqin e UÇK-s nuk ja për emni në debat publik. Ndjek shumë kesh. Do në meruj, sekret, krejt, okej. Ndjek shumë kesh. Nëse lejen. Po elementin bazik të shërbimi ushtarak i Serbis du të më fokusu. Për shkak që ata kanë financu xhamia në Kosovë. Kjo është tema. Ti du të me thirë kryi mamin e Kosovë së me morën pytit ti. Ka ju në financu 2-3 xhamia me disë Prishtinë me ka 2 kula. Cilat xhamia? Në hyret e Veternikut, në rrugën e Matiçanit, në pikat ma krucialit të kryqytetit. Dimë se në financuar. Pra, ju po thëni që Serbia i ka financu gjamin të Matiçanit, pra, gjamin hyrjet Veternikut, edhe cilën të rrëve. Edhe në mitis Prishtinë e ki të gjamia ma dhe ki aksionet të dyshim të qenë financuare në vujtë gjamiat në Prishtinë. Kjo tema që duhet me... Realizimet të prubë e në qëtë. Kjo është një element që duhet me trajtu në asitim. Saj përket bijas të Serbisë. Letëbojnë 5.000 shpionet të bijas të Serbisë. Serbia nuk ka mundësi me implementu asë të forcë më randë të teritorit të Kosovës. Kjo është humbje kohë, kjo temë humbje kohë. Edhe nivelli ati që komunikojke.
argati shatit mundet me qenë edhe niveli ti komunikimin me ata është me të vërtet e ullët. Po vetëm se plani ka qenë. Po le, plani ka qenë. Plani ka qenë që mërë ata persona të cilët jë në vra gjatë Reçakut, masakrës Reçakut, mu regjistru familjarët e tyne, mi regjistru si pjestar e me kandidu për status të veteranit, edhe të dëshmurit, në mënyrë që më pas me thonë që, a po ishini me emna, me mbi emna, nuk kena luftu kundër civilve, kena luftu kundër... Nuk i nevoju këta me mërë, ti e ki pas Nazim Blasën si shambull që shë e ki stimulu.